Kjo është gjendje e rrjetit elektrik në zonën e Myltes në njësinë administrative të Shënkollit në Lezhë. Nga amortizimi shtyllat janë arnuar dhe rrezikojnë të bien. Kjo situatë sjell ndërprerje të vazhdueshme të energjisë elektrike dhe është kthyer në rrezik për jetën e banorëve, pasi sa herë ka erë, telat shkëputen e bien në rrugë. Ndonë se janë pagues të rregull të faturave të energjisë, banorët thonë se në këtë zonë nuk është investuar asnjëherë dhe se linjat elektrike janë bërë me kontributin e vetë komunitetit. Ata kërkojnë ndërhyrjen e shtetit për përmirësimin e rrjetit elektrik, i cili është tërësisht i amortizuar. Kalamet mund të rrezikojnë për shembull gjatë kalimit këtu, sidomos kur është taksi, na thyes se ka hyrë demokracia vetëm sa kanë bën njerëzit këtu, s'ka bokush. Kërkojmë që ky rrjet i amortizojmë thuajse 100% të rregullohet sa të pak. Edhe tensioni për shembull nga na vjen 100 volt, 150 volt dhe na konsumojmë më shumë energji se duhet. Sa herë ne na bie shi, ne dritat na fiken. Ka probleme me hel çështë linjet e me radhë, edhe na mesim me ka 2 ditë pa drita. Po shi shalla do zoti bën në dorë por se nuk kanë rrugë. Në zonën e Myltes janë mbi 300 familje që po përballen me probleme të vazhdueshme me energjinë elektrike. E kontaktuar për këtë çështje njësia e OSHE-s në Lezhë thotë se është në dijenit të problematikës dhe se kjo zonë është në pritje të investimeve për të ardhmen.